Përshëndetje të gjithve dhe mirë se erdhët në kuzhinën e Rajanës. Sot do të përgatisim së bashku pispili me presh dhe miell misri, ose pet me miell misri, siç mund ta quajnë disa. Kjo është metoda më e thjeshtë me të cilën mund të përgatisni pispilin në fund del kaq e shishme dhe e butë dhe të gjithë do e pëlqejnë. Për këtë recet, un kam përdorur vetëm një presh, për një tepsi 26x24 cm, por ju do përdorni në varësi se sa të madhe e keni tepsin dhe se sa antar jeni në familje. Në fillim, preshin e pastroj mirë dhe më pas e presim jo fare të imët, por as në forma shumë të mëdha. Më pas, preshin e prerë e hedhim në tenxheren ku do e përgatisim. I shtojmë vaj ulliri dhe pak krip dhe i lëmë që të gatuhet në zjarë mesatar, duke e trazuar her pas here që të mos digjet. Rëndësi ka që preshi të gatuhet deri në atë pikë që t'i bjerë volumi dhe të nisë që të zbutet. Kur preshi ka filluar që të zbutet, i shtojmë edhe një filxhan me ujë dhe i lëmë që të gatuhet edhe për 5 minuta të tjera, ose derisa i gjithë ujit të shtroj. Tani preshin e heqim dhe e lëmë të ftohet, dhe ne do të përgatisim brumin për pispilin. Për këtë recet do përgatisim një brum në form lëngu ose qulli, pra nuk do bëjmë brum shumë të fort për këtë recet, por lëngu duhet paka shumë në trashësi si kur bëjmë krepa ose palaçinka, por pak fare mi trash. Për përgatitjen e këtij brumi do hedhim në fillim në një tas një kokër vez. Më pas do shtojmë edhe 4 lugë gjelle me kos të trash ose kos si ta keni në shtëpi. Do shtojmë gjithashtu edhe 4 lugë gjelle me vaj ulliri ose vaj tjetër normal. Më pas shtojmë edhe gjysmë lugë gjelle me baking powder ose pluhur fryrës që përdoret për pjekje, në mënyrë që ta ndihmoj pispilin gjatë pjekjes. I trazojmë mirë së bashku, tani të shtojmë edhe miellin. Për këtë recetë do përdorim 2 gota gjysmë me miell misri dhe 1 gotë me miell gruri. Ose po të doni mund ta përgatisni vetëm me miell misri. Mirë është që të përdoret e njëta gotë për të dyja llojet e miellit. Miellin e hedhim pjesë-pjesë në mënyrë që të kontrollojmë trashësinë e lëngut ose të qullit. Pra në fillim, un kam shtuar në tas vetëm 1 gotë gjysmë me miell misri dhe gjysmë gotë me miell gruri dhe pjesën tjetër e kam shtuar në fund. Për këtë recet do përdorim edhe 1 gotë gjysmë me ujë të vakët fare, ose rreth 300 ml ujë. Ujin e hedhim duke e trazuar avash avash dhe në fund pasi hedhim të gjithë miellin, do shtojmë edhe pjesën tjetër të miellit të misrit dhe miellin tjetër, duke përdorur kështu në total 2 gota gjysmë me miell misri dhe 1 gotë me miell normal. I trazojmë mirë e mirë dhe në fund do shtojmë edhe kripën sipas nevojës dhe dëshirës. E trazojmë masën mirë dhe do e shikoni trashësinë edhe vetë. Masa e lëngut duhet që të ketë trashësi si kjo që duket në video, pra as shumë e trash dhe as shumë e holl, një trashësi mesatare. Tani do përfundojmë mbushjen me presh. Pasi e lam preshin që të ftohet, tani do t'i shtojmë edhe djathin e bardh. Unë i kam shtuar në total 200 gram djath të bardh, po të doni mund t'a bëni edhe me gjizë. Mund t'i shtoni gjithashtu edhe një kokër vezë nëse dëshironi, por unë nuk kam përdorur. Nëse përdorni djath ose gjizë pa krip, do i shtoni mbushjes edhe krip, por nëse djathi apo gjiza ka krip, atëherë kripën do i shtoni si pas nevojës. I përzihej mirë masën e preshit me djathin ose gjizën, po të doni mund t'i idhni edhe kos nëse doni. Unë nuk kam përdorur as kos dhe as vezë, pra kam përdorur vetëm presh dhe djath të bardh. I trazojmë mirë bashk, dhe tani do bëjmë shtrimin në tepsi.
Në një tepsi të lyrë me pak vaj, shtrojmë në fillim gjysmën e lëngut që përgatitëm, pra të qullit, dhe gjysmën e lëngë për pjesën sipër. Ndërkohë do hapim furrën në 200 gradë Celsius dhe lëmë të nxehet mirë. Pasi shtrojmë në tepsi gjysmën e lëngut me miell misri, tani sipër i vendosim me kujdes gjithë masën e preshit. Me një luk e hedhim masën e preshit sipër, duke e niveluar mirë e mirë. Dhe tani sipër do shtrojmë edhe pjesën që na ka ngelur nga lëngu me miell misri. E niveloj mirë masën sipër preshit dhe tani do e fusim tepsin në furrë. Do e lëmë që të piqet në furrën e nxehtë në 200 gradë Celsius për të paktën 50 minuta, ose sa të shikoni që pispilia sipër të marrë një ngjyrë të kuqërem të bukur. Kur kanë kaluar 50 minuta nga pjekja, e heqim piten ose pispilin nga furra, po të doni i bëni dhe provën me kunjën e dhëmbëve, por duhet ta dini që kjo pite brenda duhet që tjetë e butë. Prandaj pjekjen e bëjmë ngadalë në 200 gradë Celsius, pasi ka shumë rëndësi që pispilia të piqet nga jashtë dhe të marrë ngjyrë të bukur, por nga brenda duhet që të kulloj, të ngelet e butë, por jo që tjetë e papjekur. Pasi heqim pispilin nga furra, e mbuloj me një pecet dhe e lëmë të pushoj për disa minuta. Unë si që thash e kam pjekur për 50 minuta, pasi furra ime e pjek në këtë mënyrë, por varet shumë pjekja edhe nga furra që keni në shtëpi. Nëse furra juaj e pjek si për shumë shpejt dhe e bën të kuqe direkt, atëherë ja ulni nxehtësinë furrës në 150 ose 180 gradë Celsius dhe e lini pispilin brenda në furrë që të kulloj mirë dhe të piqet nga brenda. Do shikoni dhe vetë në fund që ka dalë super, edhe nga brenda, edhe nga jashtë, duket shumë e mirë. Familja ime e pëlqeu shumë dhe ma kanë kërkuar që tani preshin t'ua bëjmë më shpesh në këtë mënyrë. Tani është sezoni që ka presh me shumicë dhe prandaj do t'ua rekomandoja që ta provonit këtë recetë dhe ta bënit pjesë të gatimeve tuaja. Jam e sigurt që do t'ju pëlqej shumë dhe siç e patë edhe vetë, kjo pispili ose pite ose pet me miell misri realizohet shumë kollaj. Duket si lakror ose byrek në fund, por ju nuk keni nevojë të hapni pet fare, por mund ta bëni me këtë metodë super të thjeshtë. Nëse ju pëlqeu kjo si recetë, mos hezitoni të jepni asaj një like, si dhe ta shpërndani me miqtë e familjarët tuaj. Mua mund të më gjeni dhe në Instagram, duke më kërkuar me emrin e njësi në YouTube, Rayana Kitchen. Mos harroni të abononi në kanalin tim, si dhe të shtypni zilin e vogël anash kanalit, në mënyrë që të njoftoheni, sa herë në kanal postohen videot e reja. Unë ju falenderoj të gjithëve që më ndoqët dhe në videon e sotshme. Bashkë do të dëgjohemi sërish në videon e radhës. Deri atëherë, Zoti ju beqatoft të gjithëve.